Kryeministri Edi Rama ka quajtur shumë të turpshme sulmin e presidentit të Republikës ndaj përfaqësuesve të vendeve partnere në Shqipëri. Kryeministri nënvizoi se është edhe në kundërshtim me Konventën e Vjenës, ndërsa presidenti Meta ka reaguar duke i bërë thirrje shqiptarëve të bashkohen në sheshin Demokracia më 8 dhjetor. Kryeministri i vendit Edi Rama ka thyer heshtjen dhe i është përgjigjur akuzave të presidentit Ilir Meta lidhur me përfaqësuesit ndërkombëtar në vend sa i takon procesit për ngritjen e gjykatës kushtetuese. Për këtë ligj ne kemi punuar shumë intensivisht dhe unë dua sinqerisht që të falenderoj edhe ministrin e Brendshëm, edhe ministrin e Drejtësisë dhe gjithë grupin e gjyrit punës, edhe ekspertët e huaj, ekspertët antimafis italiane që na kanë ndihmuar hap pas hapi, ekspertët izraelit që na kanë asistuar dhe do të na asistojnë dhe në procesin e implementimit të ligjit, do të asistojnë dhe operacionin, si dhe nga ana tjetër duhet falenderoj dhe të gjithë përfaqësuesit e Unitetit Ndërkombëtar, përfaqësuesit e organizatës strukturuar diplomatike, siç e quhen, për turpin e të gjithëve ne. Për turpin e gjithëve ne, jo thjesht të tij, ai që sot vazhdon qëndron në zyrën e Presidentit të Republikës. Ajo që ai bën ndaj përfaqësuesve të vendeve partnere në Shqipëri është jo vetëm e turpshme për të gjithë ne. Është jo vetëm në kundërshtim me Konventën e Vjenës, që mbron integritetin fizik dhe dinjitetin e çdo diplomati si përgjegjësi e shtetit ku është, por është e turpshme dhe për të gjithë paraardhësit tanë që kur është shkruar kanuni i shqiptarëve, që thotë shtëpia e shqiptarit është e Zotit dhe e mikut. Turp, turp, turp. Ndërsa presidenti Meta pas reagimit të kryeministrit reagoi në rrjetin social të Facebookut dhe u ka bërë thirrje qytetarëve shqiptar të bashkohen në sheshin Demokracia në qytetin Studenti me 8 dhjetor. Me 8 dhjetor ju pres në qytetin Studenti në sheshin Demokracia. Le të nderojmë së bashku studentët e dhjetorit, të cilët me guximin e tyre çelën një epokë të re për shqiptarët, atë të demokracisë që kjo pakicë politike e ka tradhtuar duke shpopulluar vendin, duke eliminuar përfaqësimin e qytetarëve e duke kapur shtetin përmes dhunimit të kushtetutës së ligjit. Mjaft me këtë pakicë politike që ke qeverisë vendin e së mban asnjë përgjegjësi. Referendumi është një e drejtë kushtetuese që populli e vendosi vetë në referendum e 22 nëntor 1998. Shqipëria do të hyjë në çdo çmim në epokën e referendumeve, që partitë të jenë në presionin e popullit, të interesit publik dhe kombëtar, dhe jo si tani që populli të jetë viktimë e partive. Dhe në mëshirën e tyre, të gjithë vetëm me flamuj kombëtar në shesh me 8 dhjetor, Shqipëria e para.